E dashurna, kur e pa të jardhënat orët jashtë zakonqme, u qudit, e manej edhe u trem një fije. Por aje e qetsoj me dy fjalë të amla dhe me një nënqeshje e plot dashuni. Më kodhim të kryt e s'kam shku në shkollë, hiq sot mas dite. Ishte e para herë që mungon të ndetyr. Nusha e mori për dore, busqeshun të i folë si një kalamanit vocër. Mirë fort ke i ba që ke ardhë, a fërnur sate ta shpët kalon dhimja, hajde, jem të i punu me nanën qardak. Në qardaku në qelun ka lulishta, amësime lulesh valaviteshin freskuse. Dronja ishte nejmi një shtroj për tokë e po bante do lamsh. Më falë se s'poqohem, tha të ju përshnejt me doden. Nusha ullë kundru për me majtë shkullin, peni në gjymë kërcente në përgishta të bardhet njomë të vajzës dhe umlilte të ju rëtullu me shpejti në dorën e zeshkët dhe të thatë të grusë. Doda zuri vend në një karrig a fërtyne. Po që është pijake, rëthu me dritën e me erënat e mbarimit prendvers, i depërtonte në shpirt të u fladit si balqëm dhe mshetitës. Dranja, po që syt nga fia e penit të shtjelun, zute kalzoj ma par disa punë saj, më ne ato gjinjes, të i dalë pre një lafje në tjetren, me atë odobi ka përcimesh që vetëm gratë ka në bisedat tyne. Foli e foli pa pushu. Doda, për të parën herë qysh se njëte, ja vu veshin me kujdes. Ato lojmet mbledhuna në përdyrë o borësh, tha në thashat e grave me qarqafa që kthejn nga mesha mëngjesore, kshilet e përshpëritu në vesh më vesh si një rëfim në një skaj rrugë, atë dit e arktun dhe e lërgundi si trishtimin. Nusha hove hove qonë të syte bukur ka aj, dhe i falte shikime dashunore që është davariten edhe avuj të fundëm të pa qëtsis. Që një qast që qëtsia i ktheu në shpirt e plot ngushluse, mendime të qeta të rëmbym, zdëgjon të mazanin e dranës, shifte vetëm dritën e syve të dashtun. Qo nush, e na piq kafen, je pja shkullin doc, let ma moj këpak, masi nuk ka shkusat në shkollë. Doda qeshi dhe i banis dashunës, ma jep shkullin. Ajo ngrit e lejt dhe shpejt për t'ja dhan. Gishtat e ty në ndeshen për një qast. Doda që kishte dur të nxejta, qej për shkum nga një i dridhu një anshën freskie, kur e përkitën dur të freskët atë nushës. Kjo shkoj të e shikju ngu ultast amen nërsy, me një shprejhje ku lutja shife e përzime me një urdhën të prem. Aj shikin ishte një porosi. Por dranja, priti sa doli e bia dhe ju drejtu dhëndrit me njëherë. Po shfen që kemi i dod, aja kalzon dranës një drejt? Po të mësta kalzoj ty në anë, kujt ka me ja kalzu? Gruja u përdi si donte, me i menu fjalt për para se me i qit, dhe manej të i shiku djalin drejten sy, bani. Ama jep fjalen që nuk mi dhënohesh. Fol në anë, fol. Gruja foli shpejt e shpejt. Kam ni se ju t'u i kërku shtegun për me ja marë gjakun zeks, drit past. Doda më shteti durt për mbi gjuj, me gjithë shkull që kishtë në to, e t'u ju ngrejh me gjok s'ka ama e s'dashunës pyti me zatë tërbulum. Kushta ka thanë? Dranja përgjegji, pa gudzu me shiku ma nërsy. T'jam lutë mës me mu i dhnu, e kam ni. Shtoj mas një nalimi të shkurt. E ka me dhonë disa arsy që dves. Kur kush nuk mund të thot që mos me amar gjakun vlaut. Jo, jo, ashtë e drejta jote, por aman biro dhe gjondranen. Bane punen me men e në paqë sesi pa reziku vejten. Me dhonë di shprimin e nurs me pas për me të nëllë gjakej që prit të zët. Doda pa vejten pejzull me një humner të frigushme por mlodh gjithë fuqit për mos me ediftu tërbulimin e përmrendshëm. Pyti me zatë qejtë. Pse, me pas për qitu në pushk, as kishe me mandati mu nushena? Gruja se merte vesht a djal a që stërholum. Britin kulm qudis. Po me somen po të ndajun ty? Doda desht me shku derin fun. Dënë me thonë që kishe me adhon edhe një gjaksorit, gjaksor nuk ashtë ai që qetë pushkë për ersë.
Gjaksor janë gjitha ta që derdhin gjak njëriut. Gruja nuk dha përgjigje. Mendon të se dhënri, ato fjali fliste sa për me atreta saj pusullen, por e adon të me këthjelu mirat pun, në interes të vajzës edhe ti, prandaj vjoj. Shif biro, non sate skepse shtihesh. Unë e di, që ti nesër a mas nesërit, sot një muja, sot i vjetë, ke me tha brish në njenin prej atyne që të kanë gjakun bërgjë. Pra, dëgjo mu që jam plak, e kam po e kam një shumë. Venja me anën fort sa ata me qka ka marrë vesht unë, me nojnë me të vra për para. E din se ty ma në isko kushta mërë gjakun, e shkoni gjak hupt, si ti, si zeka i shkret. Doda me zi që ndronë të ndajun, dranja i kishte vugishtin plag, e amas dashunës ishte ba aleatja durve të erta që i hidhnin humner, briti dishprushëm. Po në zdu me marrë gjak pri kurkujt. Qka ban shqiptari i paknushëm? S'kam të drejta baj unë që marova shkoll. Grun e tre mizani ti. Ungre në përshtroje, deri të aji e nisi me e marrë me të mirë, të ja fërku gjojt me dorë e të ju lutë. Po është bej se ndodë më sëjdhna. Unë e marra që nuk në gjova nushen. Një mi herë më ka porosi që mos me ti përmengë thosene. Po unë jam të veqele, amma në birë mos më idhna. Doda ja priti. Skam se idhnohem, për hi që mend shatë punë. Nuk qes pushk, jo, mos druj. Nuk qes, pse plumi që të dol nga pushka shkon e vret idealin e jetës që kam ushqy me mundimin e studimeve të 20 vjetve. Dronja e kujtoj krye këput pa qumë. Të i nëjë mishtroje, të kom të ti i muri lamshin që i kishtë e rënë tokë e vjoj. Ti je i mendshëm, e din më te i përse unë, veç ma je plejen me të dhonë një këshilë si plak që jam. Ti the, se nuk qëtë pushkë. Kjo punë më gëzonë sa s'ka. Ki me gjitë atë herë në i malsor besnik, por u le gjinën tënë në shkoder më parë e ti rujo. Si? Si? U qudit me ironi të i dhe doda. Edhe tim po më kshilon me i vra me dorë të tjetër kujt? Mirë besa. Edhe shkon kish për dit? Po qka umsojnë ata priften? A nuk e merë vesh se krimja shumë muaj neveritshëm kur bëhet me një dorë të bleme? Shumë muaj neveritshëm e muaj mnishëm. Gruja prap i mori vesh këto fjalë në atë mënyrën e vetë, do me thanë që dhëndri kishte qitë ceken me e morë gjakun me dorën e ti. Asoj i dukej se kish ardhel nga dal me marifet, të ja zhvillu krejt shkullin e mendimeve të mshefta, ashtu si atë shkullpeni që shkonte të ju pështjel. Qëllimin e djalit i ngjante se shef fare qartë. Prandaj, vijoj e sigurt se ashtu e lypte e mira e zbis dhe e ti. Unë mendimin tem du me ta thonë funemaje, ti manej bënë si dushë. Në kjoftë se tashtë mu shmenja me qitë pushk t'i vetë, atëherë bane godi punën para e shesto mirë në mënyrë që me ikë e medalje është a Shqipnije. Ma kulojta ashtë me ka përcynë malëzi. Unë ndaqëti, shes edhe shtëpin e vi me nushen atje, nejse, shef puna punen. Bota ashtë e rumulakt, silet, Shqipnija edhe ma rumulakt. Sa njof unë këtu që kanë qitë pushk e jetojnë në përshpijat veta, rahat me Zotin. Doda unë rritë me torë, hodhi shkullin që unë rliku mi karige e mori kapelen. Ku po shkon? Bani gruja tu që me dalë. Lam të mirë, t'idhnova, s'kam idhnim me kërken, veç se me vete, dhe iku t'ju ullë si lafitun shkallve. Nusha në qas po dilte prej odës e zjarmit në qardak me tabake me filxanat kafes. Uzbe, para saj skenet po pritun e vikati, dod, dod, por a i ishte ull e zdesht me në gju. Dod, dod, i përgjegji kris ma derës soborit që mylej me hov. Am e bi, në jenë si të murume, njëna me lamsh e tjetra me tabake t'ingluse nërdur që dridheshin. E vjehra se kupton të kurse si punën ati dhëndrit që ditëshëm. Por nusha me një herë e mori me men, se ama pa dasht,
kishte bën një fajt paqur dushën. Iku prej shtëpisë së dashurës e hyni në një pijetore, ku gjithë shikun për seri, ka që çuditshme u duk ardhja ti mësusit përmendur për urti në atë lokal pianecash, por doda s'pa kërken. Kishte hum gati krejt pushtetin e vetvetes, lonte ka me dorë, bante gjeste sin klapi, një mendimi pa pritun i kishte sjell aty. Porositi raki, kur ja prun, lagu pak sa gojen me te dhe e vuni për para të e harrumi tavolin. Fjaltet amë së nushës i të nglonin gjithë një në vesh provokuse, donte me largu me nimin nga ato, kërkonte me harru me udavarit. Unë shkova të ato me kërku paqen e gjeta dishprimin. E me dëvërtejt, qapojt e dishprimit i kishin hy thell në zemër. Jita humë të ngjyrat e bukura, zverdohej, mulohej me hijet zeza. Ajo skut fatbarsie që durte njomat nushës do të lullzonin për dit me dranofilet përvesume, a thu kishte për të zhduk si anër avullt që fshin drita djelit, libri original, vepra a thell që do të përtrin të psikën e kalamajve shqiptar të ingjallë dhe forcu instinktet më të shnoshtat kombit, kishte për të mejt val dëshire pa përfunume e një mëngjesi vetë me reze shpresash? Misioni i nalt me eduku djelmnin, që sot ashtu zdaja e lumnisë ardhshme, por nesër do t'jetë Shqipnia re, aju që shkëlqen në kangën e poetve e që dëshirimi i fundëm i dëshmorve, a thu, do t'ishte më skënej detyr e anshme tjerve dhe jo ma e ti? Do dilta i ndoshta nga rallët e qetës e punëtorve e do t'i shifte kolekt t'u i marshu për para, pate. Ideali i trejtum, me sa mundime studime, a do të shemej pa prit pa kujtu? Kultura e ti do t'ishte val si lëvore që plasarit vetë vetiu t'u i lan lakuriq natyren primitive? Ungrit, pagoj e doli. Jashtë, retë zeza u vëtonin të shpejta në përqiell. Vetima si gjarë për në ari gjigjilus, rëshqitte për gjatë tyne të ishqy hove-hove terin e natës. Ajri ishte i nxeht, i amt me të marë frymen. Shtërgata po avitej, a i shkoj drejtë në shtëpi, pa mujt me e këput fije në mendimeve. Të tani janë qukun rameje. Bajraku murmuron të i thanë se derim sot s'ka pas pjestar që t'ket lëngjak me hu. O, pa është në shërt me musmur prej dhënimit, e në është të mëna me zemër dhe vetë si djallë dhe bastardhum. Donë shtjefni nuk më foli as një fjallë që me ma qëtësu që në rejsem. Dranës jeshtë mu shmenja se unë zbari i kuri dhe se do t'a baj me domës një pun. Tanë kun ramejet. Kur kush s'ma thot një fjallë që ma përtri fuqin e vullnetit. E pra me gjithë këte, unë do t'i qëndroj këti ambientit kalbun. Unë s'do t'i për ullim këti mentalitetit degër. Letë më thrasin tutës. Letë më quin djaltlik. Unë du me dha një shemull të qalë kuraje civile. Të e shpalë luft zakoneve të mrapshta. Me gjithë që ky vendim i marru në vetë vete, ja qetësoj disi tërbullimin e mendjes, prap gjumi se merte. Kujtimi të atit sidomos nuk i hiqej. A je din të mirë fili, se po të kishte mujt me fluturu të shpia në qast, aty afër votre do të gjente. Pa gjum, në pa lujtnin e zakonshme, ka përthy në idhnimin e gjakut pa marron, që ja brente për mrena fuqit e fund me tjetës. Vetoj jasht e bubulloj. Ira bani me përgju, dyrë të dritore. Në fund, qieli shfreu. Rashi i fort, i shpejt, i kumbushëm. Manej vetimat u rallun, bubullimat u largun, e ktheu heshtja me parshme. Vetëm, dëgjohej uji të rjel rëkejve të borrit posht, për herë maj ka dalshëm. Dodes i ran kujtim, se kishte lexu në një liber, që për me njel amelsit e lulkuqeve të mërfeut, duhej largu çdo mendim e duhej njëj symbyll me men, pa u sjell në për te qëtrume deri sa gjumi ta kpus vargun e numra vet. Ashtu bani,
Ty fillu të njehunit 2-3 herë rishtas, sepse menimet e kapnin trathmen. Tek emramja fjeti, andrat që pa, qenë edhe ma të turbulushme se mendimet e ditës. Natë e shkamije. Aj ikte turshëm të ushqy petkash në përgurt dhe pison, njente në trup pak ranim, aj ranim veç vinte të u largu për gjith hap, por sa ma fort afrohej, aq më tepër ju lëtsonin gjëmëtyrt. Arriu, dritore të shpis në i qintër të natës, kam të ti fluturonin, veçka, sa më i fort i lirohej trupi nga pesha, aq më i fort i ranohej shpirti. Kishte një gurt mal në shpirt mrenë, një krep, një mal, briti, ap, ap! U gjendën otë, si për mrekulli. Ap arrinte të zjarmi, me krye ullët. A je thirte, ap, ap! Por apa nuk e qonë të krytë. Atëherë vikati, ap! E ka morë gjakun e zeks! Ja ka mush një këfejtë s'krytë plumë! E i kalzon të pushken, që kishtë ndorë. Apa ta në gzim, me dur të drilshme, ja kap të ftyren, e shikon të nërsy, dhe i thonte. Ke i gjakun tem nërdeje, e kam dit që heret avon do të qonë të pesh, pse kam dit kam prit me sabër. Pse nuk zohëj edhe i se apa. Apa qel të dritoren, dhe shproste 6 herë revolen jashtë në tërë. Leta marrë veshtanë ma hala se kam natë shireti sonte. Dukej, i përtrim, si të ishte hjek pri shtatit 20 vjetë ma. Pse nuk zohëj edhe i si apa? Apa uronte, e bekonte, e vente me neja fër vetes, qonte në kam të madhet vogel për me i shërby e për të përgatit darkën e gazmushme. Pse nuk mujte me gzuodha i si gjithë shpia? Sepse nusha për një kanë e shikonte me sy plot trishtim. A i shtrinte durt me eshtëdhir, por a jo sile me hoftu i më luftyrën e të me rume me gishta. A i shikonte durt e ti, pikonin gjak të zi, të nxejt, pik, pik. Binte me një krisëm të fort në tokë, pik, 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 pik. U zgju tremshëm. Djerës të ftohta i mbulonin badhin e zemra gati i dil të venit srahunit. Sahati, që shtin të për herë në njastek, i kishtë të rshqit deri të veshi. E shikoj, ishte 7 papak. U qu dhe u vesh. Të i prit kafen, hoq fletën e kalendarit që ishë mbi trejz. Fleta re shënonte 17 maj. E mërkur. Piu kafen e doli me shkun konvikt. Shpirtin e kishtet qetë si vala që flenë në ndjel, pa kur një rull e pa kur një tridhon, as një mendimi të razushëm si alol të mendjen, as një shej luftimeve të rejpta të ditës e kalume s'kishmetu në te. Kaltërsia që e lore në riste ma e kulut mas shiut natës, shpirti i ti ishte si qeli, mjesit i kishtet të dlirta si rejzet e anshme që rëthonin, edhe zani ku monte ma i qejtë nër përshnetje mëngjesore. Dhamësim prej ores 8 deri në 9. Atë dit nuk u diftu fort i vështirë me nxënësa në qortimin e punimeve. Në orën e 2, një aty në 9:30, hyni shërptorin klas dhe lajmoj se dikush e kërkon të jashtë për një fjalë. Doli me njëherë, tu u çudit për atë thirrjet jashtëzakonshme. Në obort konviktit, gjeti Markun, miku në shtëpis, që tha. Një këthejta është ullë në Shkoder. Kjo sa shpo sa shni nërnej derim sot me të ardë gjaksi, me të salnis për para në kreni, pa i hy ferë në kam. Masi nuk je i zoti me evra, shku pa dite në mës tjetër. Ti ke miq në hyqymet. Nga i tash fi dhe thuj të zanë. Dodes ju erën sytë dhe ju sol u bori me gjithë shka kishte. Ngeli do qasa si hutumë. Qka ndodhë të në shpirti? Bani, prit këto! Këtheu të nxënësit, e porositit parin e klasës me majtë qëtësi në mungesën e ti, sepse do vonon të pak jashtë. Në rukëtin, thiri shërptorin dhe e pyti befas. A ke pushk? Shërptore shikoj pa kuptu. A ke pushk, falë?
Po zotni, e kam një. Bjerë ma këto. Shërptori nga me e marë në odë vetë, ty menu se mësu si donë të tja japi ati malsorit. Sa të banë? Pyti doda, kur ja pruni. Zdi, zotni, por merë e tashë ma këthen. Doda shtini dore në gjepë të gjamadanit dhe i rasin grush dy Napolona. Na, merri! Doli të ngrejh Markun me vete e të i thanë. Ma kalzo për s'largo cili ashtë. Arritën të dugaj të reja. Gjinja vlonta aty pari, ish di tregu, kuaj e mushka nga rku me që mërë kalonin e vinin, pa janë na, të i pengu ecjen e kaluasve. Malsore, malsore, katunare, katunare, veshin notat e tyre karakteristike në popullin monoton të qytetit. Tregzinat ishin mush me blejsa, në gjoheshin britma, thirje, name, urime, gaz, ankim, zhurma zakonshme ditës së tregut. Marku e la dode në një skaj uve, shkoj vrap për pjet, të i qa valës e gjinjes me bryllat forta dhe mas 5 minutash ktheu e tha. E gjeta, te kasht. Para një pjetore, galuc, të i shiku rrëth e rotull me një shkop të holë në dorë, rinte një malsori ri, i pashëm, mustak verdh. A jasht, për shpëriti Marku, të e shenju me gisht. Dhe doda njohti mas përshkrimeve që i kishin ba. U afru, syt i ishin kuq, bust ju drilshin. Pyti, tu nej dy hapa larg me dorë në gjep të pushka. A ti jeni këfeta? Malsori u tërbulu dhe shikoj me syt të dyshimt. Mendoj ndoshta, mos ishtë në një njeri qeveritar që kërkon të përvrasjet kryme. Ndoshta u kujtu, se kish përbal vlanet vramit, unë grit në kam, e tha, ty o zbyth për brimurit. Pse, qka t'lypet? Gjasht të kris me revolejeve kumbun. Nik fejta o përplas për tokë të i që i gjak gjithka. Gjinja o shpërdan. 4-5 malsort bajraku ti, o turën ka doda e briten. T'lum t'pushka! Lëshoj e diqka për tokë për mos me dhën gjaku. E ik, se po t'hapim në rrugë. Doda nuk i vinte vesh, u drejtu ka fusha e qels, të i shti pushke në gjep. Marku e kapi për krahi, ku përshkon, hajde tikim, sot e ke kolaj pse ashtë kalablek e madh. Doda liri krahin prej ti, e përgjegji gjakftot. Zdu me ik. Një togër gjendarmerie me revolen dorë, po ngiste vrap ka vendin gjarjes. Doda i doli para dhe i tha. Unë kam qitë pushkë, zoti Togër, po i dorëzohem zot një sate. Togër janë ngulli sytë dhe shikoj me qudit madhe, kur në karierën e gjatë të ti, ushtrije në qeveritë ndryshme të sonum her pas herën në vendon, kur si kishte taku me nesh gjaksor që dorëzohi me vullnetin e vetë në atë mënyrë. Mori armen që dodej paraqiste, të i thanë, pri para mejen prefektur. Unisen të dy, të i qa gjinën që grumulloheshin me pa, doda në gjonë të fjalet. Ka marë gjaku në vlaut, gjak si ashtë fut nër hun, a i s'ka mujt me eduruma. Sa her ka qit, pse nuk iku, a ka pas kolajsat. Ashtë hutu, e ka zonë gjaku, zduket praj hutu. A i ecte me hapat të shpejt, e me sy për dhe, pa që ilgoj. Valavitej në një kaos të përshtjellu më nimesh. Vetëm në fund të shpirtit, diçka lehtësohej, ishë si një njësi e pa qanësush me lirimi. Por, si shte i zoti me menu, as nuk donte. Kur arritë në gjendarmeri, e Togëri i dha karrigen, atëherë foli. Ka mujt me ikë, u dorëzova pse du me pas në shkimin për faj që kam ba, e për me diftu para gjyqit, se fajtor ma të mëdhajnë këtë vrasje jeni ju, autoritetet. Heshti e shtoj mas një qasi. Unë se ka menu kur se qesë këtë pushk. Një forë që zdi me shpjegu mi mori mend, e ma rëmbeu vullnetin. Togëri e shikon të me një qudit përzime me admirim. Përgjegji vetëm. Kismet. Dhe nëzoria të tabak later e kapi penen për me shkruar.